Ky segment u mundësua pjesërisht nga Ecoland. Të dashur miq të pasqyrës shqiptare të Ungjatjeta, siç po e shikoni edhe vetë, këtë episod po e paraqesim në natyrë, në bregun e liçenit të Ontarios, ku pas shpinës sime, me siguri do të dalloni downtownin e Torontos. Herën e fundit që e kemi bërë një gjë të tillë ka qenë data 29-tore e vitit kaluar. Pra për gati 5 muaj për shkak të temperaturave të ulta dimërore, kemi qenë të detyruar të qëndrojmë brenda studios. Por sot, dimri na e mori të keqen, siç themi zakonisht, dhe ja ku jemi nën temperaturat pranverore 15-16 gradë për t'ju njohur me materialet për sot. Ato janë dy. Në fillim është rubrika një ngjarje, një bisedë. I kushtohet një zbulimi shkencor, saktësisht në matematikë dhe u vu në qendër të vëmendjes sonë jo vetëm për rëndësinë që paraqet për rrethet shkencore botërore, por edhe për faktin se heroi i kësaj ngjarje është profesori i asociuar Sajmir Lolja që jeton mes nesh në Toronto. Gjithashtu do të kemi të ftuar përsëri dy organizatorët e koncertit Tinguit për vendin tim, të cilët do të na tregojnë ndër të tjera se çfarë u bë me paratë e grumbulluara nga ky koncert bamirësie. Kthehemi pas këtij njoftimi mbi shtëpinë e shqiptarit në Toronto dhe 2 minutave publicitet. Shoqata e Bashkisë Shqiptaro-Kanadeze e Torontos organizon mbrëmjen e dytë gala për mbledhje fondesh me qëllim ngritjen e shtëpisë së shqiptarit. Më 23 qershor, duke filluar prej orës 6 të mbrëmjes në Eglinton Grand Banquet Hall. Janë ftuar dy futbollistët e kombëtares shqiptare, Sokol Çigalleshi dhe Andi Lila, të cilët mbështesin kështu projektin e shoqatës. Gjithashtu, artistët e Torontos, Rudina Delia, Altin Gjepa dhe Erlin Derebara do të ofrojnë një program të larmishëm muzikor. Në çmim përfshihen pijet dhe hors d'oeuvres, si dhe kontributi për shtëpinë e shqiptarit. Janë të ftuar dashamirës të këtij projekti, por edhe dashamirës të muzikës sonë më të mirë, si dhe të kombëtares së Shqipërisë. Për të rezervuar biletat janë shfaqur 3 numra telefoni. Gjatë mbrëmjes do të shpjegohen hapat e ndjekur për përmbushjen e projektit, si dhe strategjia në të ardhmen. Mos mungoni. FBI Pizza me pronar bashkëdhetarët Luigi Gojani dhe Alex Spaci mirpret klientë shqiptar në pizzerinë që ndodhet në afërsi të kryqëzimit Lakeshore West me Mimico në Etobicoke. FBI Pizza tingëllon një emër serioz, sepse këtu çdo gjë përgatitet dhe shërbehet me seriozitetin maksimal nga mjeshtrat pizzajol. Nëse rezervoni në grup, restoranti ju ofron edhe gatime shqiptare. FBI Pizza është një emër i konsoliduar për vitesh, tani një zgjedhje më shumë për shqiptarët në Toronto që të ndihen si në shtëpinë e tyre. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjergjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Për çdo nevojë në lidhje me shëndetin e dhëmbëve, ju mirpres në klinikën time në 6 Dixon Road. Këtu do të gjeni përkujdesjen e duhur dhe respektin ndaj pacientit. Unë jam Irena Bendi, agente e Saturn Group. Jam e gatshme të punoj kudo në GTA. Punoj me pasion dhe ti kaloj përqëmërit e klientve, sepse ofroj diçka më shumë, si për ata që shesin me mua, por dhe për blerësit. Por një nga gjërat që më dalon është renovimi falas deri në $5,000 si pas dëshirës e nevojave tuaja. Klientët më vlerësojnë për pasionin, cilësin dhe kujdesin ndaj tyre. Më kontaktoni dhe do t'jem në shërbimin tuaj. AG Windows and Doors jufton të përfitoni nga prodhimet cilësore me çmimet arsyeshme. Këtu, çdo gjë prodhohet me përgjegjësi teknike dhe vëmendje ndaj blerësve. AG Windows and Doors, një biznes i suksesshëm familjar për 22 vjetësh në shërbim të familjeve shqiptare. Ky që po shikoni në ekran është një artikull shkencor i veçantë i shqiptaro-kanadezit, profesorit të asociuar në inxhinierin kimike Sajmir Lolja. Artikulli është përfunduar në maj të vitit 2017, por është botuar për herë të parë dhjetorin e vitit 2018 në revistën shkencore Ratio Mathematica, pasi më parë u refuzua nga 41 revista të tjera. Artikulli i jep zgjidhje teoremës së fundit të Fermës të vitit 1670, pra pas 382 vjetësh përpjekjesh nga qindra e mira matematicien, por edhe shkencëtar të fushave të ndryshme, ngërçi i Fermës, siç quhet ndryshe, duket që ka marrë një zgjidhje nga një shqiptar. Rruga drejt botimit ka qenë e vështirë sepse autori në zgjidhjen e tij të veçantë del nga dogmat e formuara në matematikë, ose siç thot ai vetë, në një letër drejtuar kolegëve shqiptar,
artikulli e kërkon arin në brek dhe jo në thellësitë e matematikës. Profesor Lolen, përveç se një ish pedagog të Universitetit të Tiranës dhe për disa kohë edhe të Ryersonit në Toronto, e njohim edhe si autor të një studimi historik mbi rolin e Antantës në fatet e Shqipërisë. Në bisedën me të do të ceket edhe takimi që ai bëri me disa lexues para disa kohësh, por sigurisht interesi ynë më i madh do të jetë mbi artikullin e titulluar Vërtetimi i ngërçit të fermës në lëmin e duhur. U ndeshe një herë me këtë teoreme, cila ka një formulë shumë të thjeshtë, a janë fuqi n plus b janë fuqi n baras c janë fuqi n. Dhe pasaj ku ishe në Kuba, para rreth 4 vjetësh, mora letrën dhe lapsin, sepse matematika dhe lapsin dhe letrën, dhe fillova ta mendoj si mund të vërtetohet. Lexova fillimisht për këtë teorem, pse nuk ishe vërtetu dhe çfarë përpjekjesh ishin bërë për ta vërtetu. Dhe duke krahasuar me studimet e mia në lidhje me numrat, vura re sepse kishte diçka që nuk shkonte. Dhe të gjitha përpjekjet për ta vërtetuar këtë teorem kishin një gjë të përbashkët, e cila ishte sepse ato mbështeteshin në atë që quhet fushën e gjeometrisë dhe përpiqeshin të vërtetoshin këtë teorem, e cila është në fushën e numrave. Dhe kjo është e reja në artikullin që botova, që fillimisht ndava fushën e numrave nga fusha gjeometrike ose fusha vijës. Fusha numrave natyror është fusha e numrave thjesht si numër i plot, 1, 2, 3, 4, 5, pambarimisht. Kurse fusha gjeometrike ose fusha vijës është fusha e përgjithshme e matematikës, ku janë të gjitha llojet e vijave, të gjithë llojet e ekuacioneve, analizave, numrave, gjithë llojeve të numrave, është një fushë shumë e gjatë. Kurse fusha numrave është shumë e ngushtë dhe shumë e përcaktuar, është thjesht numri plot, numri natyror. Dhe e reja që ishte në këtë artikull që fillimisht duhet ta veçojmë fushën e numrave dhe nëse do e vërtetojmë, ajo duhet vërtetuar duke qëndruar në fushën e numrave. Sepse përpjekjet e mëparshme kishin vërtetimin ose kishin mundimin për ta vërtetuar duke përpunuar teoremën, duke i përpunuar numrat. Nëse do bëj një krahasim mishin me salamin, salami nuk është më mish i freskët. Pra nëse do vërtetojmë diçka duke qenë mish i freskët, duhet merrem mishin e freskët. Salami nuk është më mish i freskët. Është i përpunuar me kimikate të ndryshme. Ky që hapi parë që bëra dhe pastaj bëra një analizë të plotë të gjithë përpjekjeve deri tanishme, të cilët ishin regjistruar si vërtetues të kësaj teoreme. Pati shumë të meta, disa të meta ishin kishin bëshin edhe me logjikën matematike, një logjikë që përdorish në vërtetimet matematike është se kushteve originale i mendohen kushte të reja dhe pastaj shkohet drejt një rrugë për të vërtetu atë problem. Dhe shpesh kërkohet në atë shtek në qofë se ka kundërshti me kushtet e reja. Kjo e ndryshon problemi, nuk është më problemi original. Kjo bënte që ato të përdorshin biles edhe numra jo natyror, numra primar, që cilët janë një pjesë e numrave natyror, por nuk janë të gjithë, dhe vërtetimi nuk ishte asë një heri plotë. Aty thuhet A-ja në fuqi të 9 plus B në fuqi të 9 barazë me C në fuqi të 9. Nën me çfarë zëvendësojmë? Me çfarë zëvendëson të ferma? Të flasim pak për ndarjen ndërmjet fushës së numrit dhe fushës gjeometrike ose fushës së vijës. Ajo që bëra që në fillim në hyrje të shkrimit, që e dallimin ndërmjet këtyre dy situatave të ndryshme. Në rastin e një përmase, numrat natyror janë thjesht kutiza që ndjekin njëri tjetrin dhe nuk ka hapësirë ndërmjet dy kutizave. Në rastin e dy përmasave kemi përsëri një ndarje të tillë katrore dhe në rastin me tre përmasa kemi kubin.
Për bri këtyre kemi vijën, e drejt vijën e çfarëdoshme, ka disa lloj vijësh, janë të përmendura të gjitha në shkrim. Kemi rrethin e zakonshëm që jemi mësuar, kemi dhe sferën e cila i përket kubit. Ky katrori këtu, te e kam quajtur rreth i katror. Kurse rrethin e zakonshëm e kam quajtur rreth i vijuar, sepse është vi, kurse këtu është katror. Po po ta shohim të dy kanë përputhje sepse në çdo drejtim nga kjo pikë ne kemi të njëjtin numër hapash. Kurse tek rrethi i zakonshëm në çdo drejtim kemi të njëjtën rreze. Tani dalim tek ekuacioni i Fermës ose që quhet ndryshe teorema e fundit e Fermës. Si ekuacion është shumë i thjeshtë, a-ja në fuqi n, b-ja në fuqi n, barras me c-ja në fuqi n. Dhe teorema e Fermës ishte e tillë. Në qoftë se a-ja, b-ja, c-ja dhe n janë numra natyror, do më thanë 1, 2, 3, 4, 5, 6, numra të plot pozitiv, ky ekuacion është i pamundur kur n-ja është më e madhe se 2. Ky ishte qëllimi për ta vërtetuar, se ideja ishte me vërtetuar në mënyrë të përgjithshme. Sepse për n barës me 1, kjo është shumë e thjeshtë, për shembull 7 plus 2 barës 9, nuk ka mundësi tjetër. Kurse rasti kur n është barës me 2, ky është rasti i asaj që quhet serisë serisë treshe të Pitagorës, dhe në shumë e përcaktuar 3, 4, 5, pra mardhanet e në këtyre numre janë shumë të përcaktuar. Dhe vetëm të numra treshe të Pitagorës, këto e vërtetojnë rasin a janë 4 plus b në 4 plus c në 4. Edhe ky rasi i Pitagorës, ky vërtetohet shumë mirë me një gjatë të tilë. Do më thanë, qofse kemi numër 9 katrore këtu plus 16 katrore këtu barës me 25 katrore këtu dhe del përsëri një katror i rrethuar. Kushtet fillestare të problemit në logjikën e zakonshme arsyetohen duke dhënë assume, duke i supozuar, duke i menduar kushtet të reja dhe pasaj kërkohet një zgjidhje në një drejtim tjetër. Dhe në qoftë se ka ndonjë kundërshti dhe thotë kjo nuk është vërtetë dhe ky nuk është vërtetë. Por ky kërcim, ky ndryshim nga kushtet origjinale në një grup të re kushtesh e largon zgjidhjen që mund të arrihet nga problemi origjinal. Aty janë analizuar edhe rastet e tjera, biles edhe rasti më i fundit ku ky ekuacion i Fermës është menduar të zgjidhet nëpërmjet disa kurbave të quajtura eliptike, thjesht kurba geometrike me numër primar në fuqi, por që nuk është zgjidhja e vërtetimit të kësaj teoreme. Dhe në rastet që teorema aty është vërtetuar, janë 4 raste, 4 këndvështrime të ndryshme. Thelbi i vërtetimit është që një numër natyral i shumëzuar me një numër të pathyeshëm jep një numër të pasyshëm për sëri, pra numër jo të plot. Ajo që bërë në këtë artikull që sepse ky ekuacion dhe numrat e këtij ekuacioni, të cilët janë numra natyror, u rritën të pandryshuar, pra ato mbetën numra natyror, u përshtatën dhe
Pastaj u vërtetuan thjesht me një gjë të tillë, e cila në matematikë njihet shumë mirë që shumëzimi i një numri natyror me një numër të pathyeshëm ose në anglisht i thonë irrational number, jep një numër të pathyeshëm again. Përsëri. Në jetën shkencore, çfarë risie themi sjell ky vërtetim ose ky zbulim i juaj? Do ka ndikim sadopak? Ky ka ndikim sepse e para është vërteton një teorem shumë të dëshiruar për matematikanët. 382 vjet përpjekje e pafundme nga matematikanët. Qofshin kur thoni përpjekje të pafundme për shembull, e matur me numër artikujsh ose po nuk kanë pushuar nga ta themi matematikanët të thjesht deri kokat e matematikës. Janë marrë në rrugën, janë përpjekur të ta zgjidhin, ta vërtetojnë këtë teorem. Ajo që bëra në artikull që sepse i analizova të gjitha përpjekjet dhe nxorrat përbashkëtën pse ato nuk ishin të suksesshme, nuk ishin të plota, nuk qenë të plota. Pra, çfarë i bashkonte edhe një herë mënyra të menduarit, mos ndarja mes ato që ndroshin në fushën gjeometrike, ndërkohë që ekuacioni është në fushën e numrave natyrore. Fusha gjeometrike është fushë që përdor numrat, kurse numrat nuk e përdorin fushën gjeometrike. Dhe në artikull në rrjedhën e arsyetimeve ka dalë qartë edhe shprehja që ne dhe objektet ekzistojmë si numra, po formën e kemi gjeometrike. Pra, do më thanë, një saj mirë 2 i lirë, 3 artur e me ratë, nuk ka 1.1 një saj mirë 2.3 i lirë. Pra, ne ekzistojmë si numra. Ne jemi numra natural. Natural, ne ekzistojmë si numër. Por jemi tridimensional, themi. Po, kurse hapsira është gjeometrike. Kemi formë, kemi gjatësi me milimetra, me presje dhjetore. Dhe, pasaj, kur lexova dhe një libër të një profesori gjerman, i cili profesor dhe shkollar në gjithë shkencat natyrore, gjithë jetën studioi matematikë, kimi, fizikë, biologji, farmaci, dhe aty arrin në të njëjtin përvendim dhe me atë. Ai e shprehur në mënyrën e vet, unë e shprehur me këtë mënyrën që sapo thash. Profesor, a do të ketë, a prisni ju një farë jehone të këtij zbulimi që keni bërë? Përhapja merr kohë sepse këtë artikull po ja dërgoj matematikanëve që ka mundësi t'ja dërgoj, po është një gjatë që kërkon kohë, sepse fusha matematikës është shumë e gjërë, dhe matematikanët janë të specializuar në drejtime të ndryshme. Dhe të gjesh matematikanët së pari ato të lidhur me fushën e numrave, në tani quhet teoria numrave, po që është në thelb është aritmetika, pra numrat, kërkon kohë. Që të bëhen ndryshim në të menduarit, përsëri do kërkoj kohë. Dhe për këtë jam i qartë. E mira e shkrimit është sepse e pasuron mendimin matematik, e bën më të hapur, dhe shton mjetet për bërë shkencë matematikë. Më lejoni të bëj një pyetje naive, por prisni juve të korni ndonjë sukses qoftë në reputacion apo financiar nga ky zbulim? Sukses financiar nuk ka, sepse kjo është shkencë e pastër. Kush merret me letra? Po ka dhe ndjehet, po. Ndjehet që përparon çështjen e letrave ose përmbajtjes. Po jo përfitim. Jo përfitim. Po, themi çmim Nobel për matematikë. Po, ajo mund të jetë, po atë duhet ta vendosin të tjerët. Po dhe bashkë me çmimin Nobel vjen edhe një çmim i kripur. Thash kërkova falje, kërkova ndjesë për naivitetin tim. Jo, ju keni drejt, po njerëzit duhet ta vendosin të tjerët. Duhet ta vendosin të tjerët. Me fjalë do pa kohë. Se duhet përpunu, është një informacion, është një mënyrë e mendurit, do pa kohë.
Profesor Sajmiri, gjithë kjo punë besoj kolosale, le ta quajmë, ha? Mund ta quajmë kolosale, është bërë punë kolosale. Është bërë brenda mureve të një apartamenti. Me 3 fëmijë, edhe me detyrime të tjera, jo vetëm shoqërore, familjare, por ju jeni edhe, si thua, edhe një studius në fushën e historisë. Po. Në pjesë të ditës arrini të gjeni kohë të merreni me matematikën? Kjo ka të bëjë me shtrydhjen e, themi, të kohës lirë. Një mënyrë për gjetur kohën lirë është që u bën vite që nuk shohim televizor në shtëpi. Kur kemi diçka, shkojmë në YouTube, për shembull TV Pasqyrë, e marrim nga YouTube-i dhe e shohim në televizor. Pra, sytë e mendja nuk harxhohet duke pa televizor. Pjesa tjetër është kur tjerët flenë, unë ulem dhe vazhdoj të studioj, të lexoj. Çdo kohë lirë, ku të gjinë do përdoret për studim dhe për shkrim. Tash i mes këtyre tre fushave, inxhinierisë kimike, matematikës dhe fushës studimore në histori, ku e ndjeni kënaqësinë më të madhe? Ose më mirë them, a ka diçka që i bashkon këto tre fusha? I bashkon analiza. Pra, çdo fushë ketë bashkë me të dhëna, me matje, qofshin eksperimentali, qofshin matje, do i përpunosh, do i lidhësh, do i kërhasosh, dhe do nxjerrësh një model, një përfiturim. Kjo jep shpjegim edhe një pyetje që i qëndron në kokat e shumë njerëzve në lidhje me ndihmën që keni dhënë ju në fushën e historisë nëpërmjet botimit të librit më të fundit që e keni titulluar Receta pa komp. Domethënë jep përgjigje dyshimeve që ç'lidhje ka Sajmir Lolja me historinë. Domethënë duhet të kesh aftësi analitike, me sa po kuptoj. Po. Edhe këto mund t'i aplikosh edhe në një fushë të tillë siç është historia, apo jo? Po, është saktë. Po. Meqense jemi këtu para disa javësh, unë isha i ftuar në nuk mund ta quajmë promovim, se edhe ju vetë nuk pranuat ta quajmë të tillë, por në një diskutim mbi këtë libër. Kishte rreth 20-25 pjesëmarrës, të ftuar nga ana juaj. Lexues. Domethënë, po. Nuk erdhën që të thonë sa i mirë është burri i mirë, erdhën të komentojnë librin. Jo, qenë lexues. Lexues. Si u ndat nga ky takim? Shumë mirë, sepse qenë në fakt bisedë me lexuesit dhe çdo njeri ka në mendjen e vet ka një hartë mendore, e cila është ndërtu për gjatë jetës së njeriu. Ka lexuar, ka menduar, çfarë kanë thënë prindrit. Sistemi, kushtet e reja, jeta, të gjithë ndikojnë në ato që njeriu krijon atë që quhet hartë. Është thjesht një hartë. Ose bot kuptim, në themi. Bot kuptim, ose... Termin abstrakt, e? Po, ose bot kuptim, po më shumë, po them tani më sakt hartë, sepse harta ka dhe flamuj. Këto është e mirë, këto është e keqe, ktheu ne, ktheu majtas. Po, kjo hartë nuk është përfundimtare. Dhe një njeri që duhet jetë mendi hapër, duhet që gjithmonë të studioj, të mendoj, të rimendoj veten, të rimendoj çfarë ka lexuar, çfarë ka ditur, çfarë ka kuptuar, për ta hapër më shumë këtë hartë, për ta zgjeruar, për ta përsosur, dhe për ta pasuruar. Pra, kur bashkohen lexuesit, ke një grup të madh njerëzish, të cilët kanë vështrime të ndryshme, dhe të gjithë mendojnë nga pozicioni tyre një çështje në lidhje me librin që kishim në diskutim. Sepse libri ka shumë çështje për diskutuar. Praktikisht, në libër çdo fjali është një diskutim me veten. E futa në bisedë edhe këtë aspekt të jetës suaj si autor, sepse gjej një element përbashkët. Në librin Receta pa komb, ju pretendoni që keni zbuluar kodin e pas luftës së dytë botërore, që zbërthen historinë dhe moderne të Shqipërisë, por nga ana tjetër, sa po folëm për zbërthimin e teoremës Fermës, teoremës fundit Fermës, kështu që shikoj një element të përbashkët, domethënë dëshirën për të zbuluar, për të shkuar drejt së vërtetës absolute apo jo.
Apo drejt asaj. Absolute nuk ka, po. I afrohemi pa. Me ditë sa më shumë. I afrohemi pafundësisht, po. Sepse dhe matematikisht vërtetohet që sa më shumë të dim, aq më shumë shohim që nuk dim. Sepse zgjerohet rreth i dijes, dhe rritet kontakti me padijen. Pa. A mund ta ilustroni, ta ilustroni grafikisht këtë? Këtu mund të vërtetojmë shprehen që sa më shumë dim, aq më shumë shohim që nuk dim. Le të marrim këtë rast. Kemi një rreth ku sipërfaqja e brendshme na jep sa dim në këtë çast. Rreth e përqark është pjesa e panjohur. Sepse nuk ka të vërtetë absolute, njeriu gjithmonë, prandaj njeriu gjithmonë mëson për të mësuar më shumë. Via rrethit këtu jep ndërfaqen për ballin ton me të panjohurin. Pra ajo që nuk dim në këtë rast është pikërisht kjo via këtij rrethi. Tani mas disa kohësh kemi mësuar më shumë, dim më shumë, kuptoj më shumë dhe ajo që dim neve tani është kjo sipërfaqja e këtij rrethit më të madh. Pra tani në situatën e re ne dim më shumë. Por çfarë vemri? Ne vemri që gjatësia e vijës së rrethit është më e madhe se më përpara. Domethënë tani ne vemri kur di më shumë që ne dim akoma më pak. Kontakti me të panjohur është rritur shumë. Kontakti, lidhja me të panjohur, po, përballje me të panjohur është rritur shumë. Prandaj mësimi, studimi nuk mbaron. Prandaj dhe njeriu është e nevojshme që të lexojë, të studojë gjatë gjithë jetës. Dhe shkollimi nuk mbaron. Nuk mbaron shkollimi vetëm me një diplomë dhe aq. Njëri duhet të jetë i hapur dhe në mënyrë të arsyeturit. Për të 6-tin vit radhazi, shoqata Albanian Families Association of Toronto organizon Open Golf Tournament. Si vjet, ky turne do të mbahet në Udington Lake Golf Club në qytetin e Tottenhamit në Ontario. Lexoni posterin për më shumë hollësira dhe vini re që do të ketë një 10,000 hole in one challenge. Janë të mirëpritur edhe sponsor. Mos mungoni sepse është një rast i mirë për t'u ndier pranë natyrës dhe njëri tjetrit. Kompania AM Transport kërkon shofer me përvojë me patentë AZ dhe DZ me lëvizje brenda Greater Toronto Area, si dhe distanca të shkurtra në Amerikë. Jeni të lutur të kontaktoni AM Transport te 905-624-5728. Të dashur bashkëdhëtar, jetojmë në një qytet të madh ku është e vështirë të lëvizësh pa makinë. Kosta e siguracionit të makinave vazhdon të jetë në rritje. Unë dëshiroj t'ju ndihmoj. Ju premtoj se do kërkoj për ju një çmim më të voliçëm. Faleminderit. Blerja apo shitja e shtëpisë është një nga vendimet më të rëndësishme financiare dhe kërkon një real estate expert dhe të besuar. Bardhyl Selimi me kompaninë Remaxit ju ofron sigurinë dhe shërbimin që ju kërkoni. Brungalo tani në një zyrë të re. 15 profesionistë mes tyre 3 avokatë ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungalo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja. 10 vjet në shërbim të komunitetit. Për shitblerje pronash apo edhe qeramarrje, Irma Drinziu punon pa u lodhur për interesat tuaja. Siguroni informacionin e duhur dhe të dhënat e fundit të tregut. Irma është një agjente me kohë të plotë dhe ndihma e saj ju a bën shitblerjen e pronës një përvojë shumë të kënaqshme. Këto pamje që po ndiqni në ekran të nderuar televizikues janë marrë nga kamera jonë ditën e diel më 28 prill në Toronto në Forest Hill Collegiate Institute Auditorium. Është sala e një shkolle të mesme pa ndonjë luks të veçantë, por e mjaftueshme për të mirë pritur në skenë disa nga artistët shqiptar më të mirë të Torontos, shumica mjaft të njohur edhe në mbar botën ku jetojnë shqiptar. Siç patëm njoftuar edhe përmes ekranit ton, është fjala për koncertin Tinguj për vendin tim, i organizuar nga çifti Lindita dhe Ervin Meço, me qëllim grumbullim fondesh për të ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë në Shqipëri, Kosovë apo dhe Maqedoni nëpërmjet fondacionit Firdeus. Rreth 400 pranishmit duar trokitën nxehtësisht çdo numër në skenë, qoftë këngë, valle, instrumentale apo dhe aktrim humori. Në bisedë me dy organizatorët mësojmë pak më shumë mbi suksesin financiar të kësaj ngjarje artistike krejt veçantë. Linda dhe Ervin, mirë se u gjeta. Mirë se erdhi. Urime për organizimin e koncertit dhe në radhë parë urime për misionin që i patët vënë vetes për të realizuar një shumë të konsiderueshme për ta dërguar në Shqipëri.
dhe me sa pash çdo gjë doli me sukses. Apo Jorvin? Ashtu është. Kishim vënë dy qëllime kryesore bashkë me Linden, do të thënë kur renisëm këtë projekt. E para të krijonim një koncert të cilësor, jo vetëm thjesht pse do vinë njerëz edhe të bëjnë dhurime financiare, po ideja ishte të krijojë një koncert që njerëzit të ta pëlqenin dhe të krijonin një mbrëmje të këndshme. Dhe qëllimi i dytë ishte, do të thënë, objektivi jon ishte kur e filluam të paktën të shkonim ke $20,000 kanadez dhe të çoheshin në Shqipëri, duke mbasi kishim hequr gjithë shpenzimet. Edhe jemi shumë të kënaqur që të dyja qëllimet u realizuan. Cilësia e koncertit, do të thënë, nga komendet e njerëzve mbas koncertit, përgjithsisht janë të mira. Unë duke qenë në atë profesion i kuptoj edhe 2-3 gjëra të vogla që mund të mos ishin ashtu siç deshëm, po u munduam të bënim një kompromis. Kur filluam këtë projekt, u munduam të gjenim një sallë sa më të mirë me një teknik sa më të, do të thotë, që të përshtatet optimale. Por ato ishin shumë të shtrenjta. Dhe gjithashtu edhe, dhe më thënë, availability që i thonë këtu, disa i gjenim, disa nuk i gjenim, dhe munduam të bëjmë të kompromisin me skenën e shkollës, që edhe pagesa ishte pak me ullit, që më shumë para dhe të shkonin në Shqipëri, po edhe teknika nuk ishte edhe ashke, që munduam, dhe më thënë, andimoj edhe TDSB me teknikun e saj, dhe besoj që u arrit një nivel mbi mesatar, le themi. Yeah. Linda, ju u morët më shumë me anën financiare mbas koncertit. Mund t'ju drejtohem juve me një pyetje lidhur me shumën e sakt përfundimtare që shkoi në llogaritë Fondacionit Firdevs në Tiranë. Okay. Në radhë të parë kërkoj ndjes, se zorin nuk e kam të plot, kam disa ditë që nuk ndjehe mirë. Okay, le të fillojmë me shumën. Umblodh nga koncerti, umblodh $21,653 e 15 cent. Që u konvertuan në dollar amerikan, u dërguan në llogari bankare në dollar amerikan, që ishte $15,711. Shuma që u dërgua atje. Po, çfarë do bëhet me këto para? Keni informacion deri tani se si do të përdoren në dobit kujt familje apo personi? Kemi folur me stafin e tek shqiptarët për shqiptarët. Ato do na japin dy raste konkrete edhe do të zgjedhin besoj këtë javë. Edhe ato do t'a bëjnë konkret se për ku do shkojnë lekët. Po besoj për ndonjë familje që ka nevojë për shtëpi ose për rastin shëndetësor. Kjo është një shifër shumë e konsiderueshme dhe me sa informacion kam, është hera e parë që të gjitha të ardhurat e një koncerti komunitar i realizuar në Kanada shkojnë për një çështje bamirësie dhe për këtë ju përgëzoj. Por më intereson edhe pak ana tjetër që sipas jush kush kanë qenë kontribuesit më të mëdhej? Sigurisht artistët. Nëse do ta shprehni me shifra, se ata dhuruan kohën, por nëse ky koncert do të bëhej për qëllime fitimprurse, afërsisht për shembull. Sigurisht, po mund të them që më shumë se gjysma e këtyre e parave që u grumbulluan patjetër do shkonin për të paguar artistët për pjesëmarrjen, për kohën, për mundimin e krijuar. Kështu që, domethënë, artistët, pa artistët ky koncert nuk do bëj. Ne si thua, hodhëm idenë dhe u munduam të organizonim, por ata ishin ata që dhan materialin, dhan talentin, dhan backgroundin e tyre artistik për publikun dhe publiku pëlqeu këta emra që ishin pjesëmarrës që erdhi dhe pagoi biletën dhe kaloi atë mbrëmje të këndshme, shpresoj. Ishe vërtet e këndshme, shpeshherë publiku shpërthende në duar tërkitje të jashtëzakonshme. Unë kam qenë i pranishëm në shumë koncerte komunitare, por dashamirësia, mirëkuptimi edhe entuziazmi kësa radhe ishin vërtet në një nivel shumë të lartë. Cilët ishin këta njerëz që mbushën sallën? Mund të identifikojmë si një grup të caktuar shoqëror këtu në komunitet, apo ka ndonjë emër të përbashkët? Besoj janë njerëz që e para e pëlqejnë artin, traditën tonë, do të thënë, sepse kryesisht aty kishte edhe numra muzikor të huaj të muzikës klasike ose edhe mbase këngë që nuk kishin në Shqip, po pjesa më e madhe e materialeve u munduam të ishin shqiptare, sepse do të thënë po e bënim për komunitetin tonë. Kështu që janë njerëz që e pëlqejnë të bukurën, kanë shije artistike, plus janë edhe njerëz që duan të bëjnë diçka për të ndihmuar. Do të thënë nuk janë se, do të thënë, nuk mund të themi janë njerëz që nuk janë indiferent për sa i përket
përsa i përket problemeve në, në Shqipëri, jo vetëm në Shqipëri, kudo ku ka shqiptar. Programi ishte goxha i gjatë, do më thënë, po të ikish pushimi dhe ajo video gati 15 minutëshe, programi koncerti ishte mbi 2 orë i një qëre, ka bëja. Ishte. U munduam të ambanim, do më thënë, në, në kufite e unë personalisht, do më thënë, disha knaqë për të shkon të ke 2 orë e gjysë me gjithë pushimi dhe me gjitha. Nuk arritëm do të, fakti që iftuam artistët, thjesht bullnetarisht pa pagesë, nuk doja t'i vija shumë kufizime në minutazh ose në material, i lejova të shpreshin atë që kishin dëshirë, të luanin atë që kishin dëshirën e vet ose pasionin ose të këndonin ato këngët që ata mendonin që ishin më të mirat e tyre. Kështu që thash për hir të kësaj, edhe sikur të zgjatej pak, e bëm atë kompromis dhe besoj që të shkojë mirë. Shumica prej tyre kanë dalë në skenë edhe herë të tjera së bashku. Por gjithsesi na intereson të dëgjojmë në një kështu, si thosh, vlerësim ose koment të prapa skenës, ose edhe të atij koktejlit që ju a sponsorizoi Mashu Mashu pas koncertit ku grumulluan gjithë artistët. Më tregoni pak hollësira të kësaj natyre. Çfarë atmosfere u krijua? Shkoi mirë. Nuk ishte xhelozira mbas skenë. Artistët gjithë, domethënë, edhe kur para se të hynin, kur kishin numrin ose edhe kur dilnin, përgëzonin njëri tjetrin, dërtërkistin, përqafonin njëri tjetrin si instrumentistë, si këngëtarë. Domethënë çdo gjë shkoi mirë. Organizimi besoi ishte i mirë. Shumë e ngrohtë, shumë e mirë. Përveç një dy momenteve teknike që pun mikrofoni ose pun backgroundi muzikor, nuk besoi që ishte çdo gjë mirë. Shkoi shumë. Ana me Gjemin shumë të këndshëm. I falenderojmë shumë të këndshëm. E u munduan t'i kalonin ato 2-3 momente që mbase nuk shkuan ashtu siç deshëm. Në bisedën tonë të parë, se kjo është e dyta që organizojmë lidhje me këtë koncert, unë ju pyeta për çfarë ju shtyu për motivimin që organizuat këtë koncert. Tani duhet ju bëj një pyetje tjetër, a do të kthehet kjo në një vimësi, do të bëhet si thua një traditë e re në komunitet? Na e kanë kërkuar shumë veta, shumë na kanë pyetur çfarë do bëni vitin tjetër, bëni gati për vitin tjetër, por besoj se do të jenë diçka më diçka ndryshe, jo të njëjtin format më pasë, sepse nuk dua që të bëjmë në përsëritje, po që besoj. Ishte gjë shumë e bukur, ishte vërtet shumë emocion i bukur. Qofse na lini një ide që besoj do ja vlej që njerëzit të vinë përsëri dhe do të thonë me të njëjtën ide tani, do të thonë si thua ne po e bëjmë këtë, edhe nëse do ta bëjmë përsëri prapë në të njëjtin qëllim, që të ndihmojmë. Ja. Që të ndihmojmë. Kështu që po mbase do jemi në një format tjetër, në një marrëdhënie tjetër me artistët, do ta shikojmë. Po tani për tani nuk është se kemi ndonjë piksinim. Gjatë kohës që zhvillojmë të bisedë, na shoqërojnë ekran pamje nga koncerti. Unë ju falenderoj shumë për kohën në radhë parë sot, por mbi të gjitha për vullnetin, dëshirën e mirë edhe talentin që shfaqet në organizimin e një gjëje me vlerë si kjo, dhe shpresoj dhe uroj që t'ju shohim përsëri si organizator të një koncerti të dytë bamirësie. Faleminderit dhe po e mbyllim me një kolazh nga koncerti juaj Tinguj për vendin tim. Dëshironi të shtoni diçka tjetër? Kam edhe diçka që dua të shtoj patjetër. Të falenderoj shumë. Si individ, si emision pasqyrë shqiptare, besoj jeni nga të vetmit që ne që në fillim të këtij projekti u konsultuam me ty, të kërkuam mendim, të kërkuam ide, të kërkuam ndihmë, edhe jemi shumë mirënjohës të dy për të gjithë. Shumë faleminderit për çdo gjë. Për të gjithë mundësinë, profesionalizmin edhe kohën që shpenzove. Ishte ndihmë e jashtëzakonshme.
Thank you.
ndonjëherë njerëzve të mirë ndodhin gjëra të këqija. Për fat, Konde Jazwa Lawyers është gati t'ju ndihmojë kur keni nevojë më shumë. Për gati 2 dekada, Konde Jazwa Lawyers ndihmon njerëzit e ndeshëm që kanë pësuar dëmtime serioze fizike ose psikologjike. Konde Jazwa Lawyers nuk punon për interesat e kompanive të sigurimit, as për bizneset e mëdha, ata punojnë për ju. Telefononi sot te 416-544-0008 që jeta juaj të kthehet në rrjetën e mëparshme. Me mira klienti kanë besuar Orges Hysit për mbushjen e ëndrrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, Orges Hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges Hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethana tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyerjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges Hysi, një besim i përligjur. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Provuaj dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve. Ylli Beqiri. Miq të pasqyrës shqiptare, ju falenderoj për vëmendjen këtu nga Toronto në emër të bashkëpunëtorëve tanë që përgatisin këtë emision. Ju uroj një javë të këndshme dhe ju lutem të vazhdoni të na mbështetni me të gjitha format e mundshme. Miru pafshim.